Task Force-a e ngritur në kushtet e emergjencës për ujë ka verifikuar rreth 1000 abonent në të gjithë Tiranën, ka shkëputur 318 lidhje të palishme në rrjetin e ushqyerjes, pasi uji i pishëm përdorej për ujitje, ka vendosur 21 qoba për familjar dhe 11 të tjera për biznesa. Të dhënat vijnë nga Bashkia e Tiranës, e cila së bashku me ndërmarrjen e ushqyerjes kanalizimeve vijojnë monitorimin e situatës në terren. Grupet e punës u përqendruan në zonën e Dajtit, Babrus, Kombinatit, rrugën e Kavajës, pallatin me Shigjeta e Alidem. Një pjesë e rasteve bashkia thotë se i ka referuar në prokurori, ndërsa tre persona janë shoqëruar në polici. Ndërkohë që janë lidhur një numër i konsiderueshëm kontratash të reja, vëmendje i është kushtuar eliminimit të abuzimit me ujin e pishëm nga ana e subjekteve private, ku bashkia thotë se ka marrë të gjitha masat për ndërprerjen e lidhjeve të ujit që përdorej nga lavazhet e makinave apo për ujitja.